Liqen më duket. Si të duket më? Liqen. Po mbyllë Odela, është lumë dhe i ka përmbytur. E mbyllë. Ata janë në ditë halli, ti vazhdojnë, da që kujdes kërë të plasët. Qo përën e kreta? Pirje! Pirje! Pirjeri! Kërësakit, kërësakit. Pirje. Si jeni, si jeni shumë pëshatar. Po ja e si e shkruaj. Na i mori lumit të tera me dhen, me baktie, po të theme me katandie, me bereqet, qa kishim, na i mori tera, na i qoj në dete. Tera, vla. Ore të tera, po të theme. Ki ma dje. Qarë thoni? Për zodin. Pa përmbytur. Jo, jo, kryetar, se gjinat qajemi këtë vit, se jemi përmbytur më mirë se vitin e kaluare. A, këte. Ua, ua, prit, prit, përfar. Si ua mori, ua qoj në dete? Po e rdje lumi me qëpërën 12 natës, ti mori ku në pjetin e në pjetin e lumi, po da pjesë të lumi nuk rja këtun. Po e rdje aje, brëzodin. Pa më pak ti, dele. Këtu do një atë del një ashok fshatar. Do me thënë këtë vit, u përmbytët më bugur shte 2 vjetë për para? Ajo, po! Jo, kështë ti. Bogësome, bogësome. Qëfar dhe me patë e ti përshëmë? Ja, përshëmbull mua, zoti kryetar, par vjet, mua më mbytën 2 lopë. Jo, kajtë, se nuk mbaj mandë, se dobe ka qenë një përmbytje... E, të meshme! Kurse këtë vit ka qenë më ndryshe, imi ka të andinë sërë më mirë. Ha, më thuaj. Lopë s'më mbytën, se s'kisha, se më mbytën vjetë. Po? Nga tre dhe një shpëtoj, edhe gomari... Gomari nuk e shpëtova do. E shpëtoj do gjynja e shkretje, gjerje. Ashtu, ashtu. I gomari. Ata kisha i. Pa, i ka qenë imi e zoti kryetar, se ti the. Mëso unë i notin kafshve se do kemi vit për vit për mbytje. Unë nuk jam mësova do të ati timi se nuk e ka pasur shumë qef ujnë e vajti në të semë, si të shithon lafë. A, pra. Kur them unë që verin i vetë në vesh për osit e qeverisë, duhet i vini. Vjetë kje. A, pra. Do me thënë, këtë vit jeni përmytur më mirë se para 2 vjetës. Po e të vjetarë. A, si tjetër, qa problem patë? Që valim deri që fillim që më dhef kjallë. Ka vjetë, ne si vjetë jemi përmbytur akoma më mirë. A, për. Ka ka qenë një gjesë shumë e mirë. Unë kam gjetur zidhje si fillim për biznesin parësor. Unë jam shoferi fukonit fëshatit. Nuk i transportojme me fukon, se fukoni fatkesisht është në nuj. Po ka filluar i kaloja këshu. Kjo është pasager, është për fjerë. Pesë leka. është për fjerë kjo. Sa leka ke? Pesëmi leka. Shefa ta provoj dhe unë i erë të hipi. Pushon e dele pushot. E mbylla. Ketri, kurse, në bujësi blektori. Vitin e shkuar mua më mbytën dhe tëra me lop, me dele, me vi, me pula, me gjela. Kurse e këtë vit, më mbytën me lop, me vi, me dele, me pula, me gjela, vjetëm ka poshtë i farës, edhe një mullar më kam betur. Po të thotë për mbytja ka qenë me letë këtë vit. Ja, po shishu. E po kjo është arritje ti? Arritje është arritje, po si. është arritje. Ja, ka poshtë i farës edhe mullari si që dhe vetë të ka shpëtuar. Ja, e këtë detje. Që ka fshesh mullari? Nuk është kafshë, është një këshu me barë, në formë konike, me i tra në mes, që e mbajnë për zajre, për kafshët me barë, për kafshët kur vjendimin, e kuptona po jo? Kashtë? O... Kashtë amë kujtë, nuk më vjenë, është, nuk më vjenë si... Mishtë, do të vijë tjetëri, më flisni me radhë. Qëfar dhe me shpatët? Ta thejmë unë rejtë. He? Po ti, zoti, kriminister, në shi... Që jemi përbytë që këmë mirë si vjetë, nuk diskutohet ajmë a bjerë. Në shi edhe ne vjetë duhet marri masa par prake për këte emergjensë të të meshmerej. Ne duhet marri në i legena, në i vëqia, në i në kova. Ja, unë pëshe mos kisha këte legenin, në kështë i gur vjera. Ashtu, e? Në të bytë, po. E shpëtuat? E shpëtuat këte legen. Po, si e shpëtuat, më thonë? Po, ja, në shi vjera ishte ngriturë natën dhe kishë dalë për të bërë të holin. Se ne në fshatë bajnë e kemi jashtë. Ashu, kur të gjoj një zemën. Di, me mori lumi! Me vrap, shkoj vjerë, maj legeni e këshmar lumi po i këtëri. Ashtu. Po, ki brita, hajde këtu me mësi legenin. Sa që mash legem, shpëto dhe mua. E, si hidhem. E, ti hidhem lumi si selmanit grygës topi tun. E, mora, e nëzore, këto e kaqë. A, sa bukur. E, lumë me modra. Reci qira jo e, e shpëtoj ajo. Ti do shpallur heroinë, moj, mbashën i me të qoja presidentit. Heroinë. Heroinë, bravo të rëmë.
Tjetri. Po ti ta kishe lën fare, moj, se thonë që Vjera me nuse nuk shkon, që doje Vjerën? E nejse. Ta mbyllet ti, ta mbyllet. Urdo, po, foj. Tani edhe ne unë bytëm të tërë, gjynato qami. Po. Unë për shembull si vjet do la barazim. Si barazim? Do me thonë, aqësa unë bytëm dhe si vjet. Aha. Do me thonë, unë asë nuk kisha, asë nuk kam bagëtia, asë ushqim. 50-50, që është i thone. E, po kjo është në sajtë punës e qeveri që ka marë masat, pa. Po si ere, ti që punë kjeri? Po si ere! Urdro! Kretor, ti e shef që ne puna merë lumit të tërve, në ka marë vit për vit në ka marë lumit. Po. Ashtë që është dhe i vej halli këti lumit të vla? Se është të shmendur që lumin e në merë për para të tërve? Sa kam dashur të ndryrin e lumin vjosa, po nuk me le në të dashur fshata. Nuk me le Evropa, nuk me le bota. Tere, që ka Evropa, që ka bota me lumin? Jo me larkë se mbrem, kam pasur një telefonat me atë Leonardo DiCaprio. Edhe me ka folur shumë ashtë. Që të thëj? Më zverë dorën bi vjosën, me tha. Edhe unë asë kam ven, dhe asë kam dërmend të vetë dorën bi vjosën. Ori e ndali njëre, ori që nërë qapua, kapua, që ato që, mos është nga që reveni? Nga që reveni, si sa pili asha jetë në ata. Kam klientu në ata, unë vis. Nga patosi, nga patosi. Nga patosi. Leonardo DiCaprio është aju aktori që lotë në Titanic nuk. Kemi shpë të bja të vajzen. Dikjo, dikjo, muziken. Tara, open door, e bani me, e bani. Se nuk së një Robert De Niro, po Leonardo DiCaprio. Qa tha qyrë? Jam për shatit tonë ata tje. Ja, në nga trovet. Unë atë tjere së fëqat tine. Do me thëmë, ti ishte kërë nartë kapua, kishte shfëtuar gomarim? Po. Ta themë, me bindje të plotë. Ore, nashi, o kryetar, që shtive i halli, këse në nga merë lumi për vit, ne, tashi, këshu i bje, të rim jash gjithkos, ngelimi dhe pa fmi, që shtë dështojemi, ne? Ore, ka të drejta jo, e. Dëgjoni dhe masat që ka marë qeveria. E, kryetar. Nga sot e tutje, ju të ndërtoni shpilu ndruse, gjithë. Qa? Godola, godola! Qa, godola? Qa, qo? Ta ndroj fukoni në dhua tje. Trapa, trapa! Trapa i thonë në gjuhën tonë të bukur populore. E, shumë mbi uje! Nga sot të sunje, drat mbi uje. Se cila shpi do ketë trapin e vetë. Po. Trapa do jesim bas nevojave. Po. Se për shembul, një familje me dy veta, s'ka që do dy trapa, kupto? Mjafton vetëm një. Po, sigurisht. Në këto trapa, që plas, ju do ngarkoni tër njerëzit e shpis. Vjerin, gjyshen, gjyshin, fëmi, zajiret, kafshet, kupton? Do të push një trapin plot. Qa thoje? Po. Gjani këtu me përmend. Dhe do të apeni gjumi rat. Vjen lumi, ju mos e kini fare frikë se do përbyteni. Trapin ngrihet, jetë me nivellin e lumit, dhe ju merë juve si qini dhe ju qonë në det. Oho, po që ka një që trapin? Shumë, shumë. Në det, do rini 6 muaj. Do me thënë, 6 muaj në det, 6 muaj do këtheni në shpi, që të bëni gati për përmbytjen e radhës. Se kuptoni apo jo? Për trap të ri, do me thënë. Po. Në regu. Si, zoti kryeministë. Ke kjo trapi im. A ka qeshtu? Si, si... Në prizë. Për me papi brother. Prizë? E. Do një dhe koreki? Në shi, bikdora. Në shi, bikdora. Po të do mendojme edhe këta. Falim një. Edhe për prizë do mendojme. La. Me thërë, ta njëne kur dë nga pjesin si jeni mi, nuk dë nga thërë me si jeni mi. Jo. Dë nga thërë si e ke trapi. Bravo. Për shembu, o Kozma si e ke trapi. Dë thërë da i trapin timu ne ka mirë, për më ka marru i trapi djalit. Bravo. Ta mire në një. E bukur kjo. Edhe ju këte e tutje do thërish një rof të trapi, e kupton? Rof të trapi do thërish. Shumë, mos e vrisni mëndjen trapa ka sa të duash. A shu, e? Na, fillim si fillim ka një trap, pastaj duke ikur, duke të shpikur atë. Po, më të gjoni të ashtë si u thash. Si mbas nevojeve dhe edhe prodhimi trapeve, kuptona po jo? Atere të brorasim të gjithë me një zë? Rofin trapa! Rofin trapa!